Një ditë pasi u çelën bisedimet dhe negociatat për Evropën, ne dolëm në këtë konferencë shtypi, se mund ta bënim edhe më përpara, për të njoftuar se sa hapa dhe sa rrugë të gjatë kemi të paktën në funksionin e pushtetit lokal dhe qeverisjen vendore. Ne, si pushtet lokal, sekretariati pushtetit lokal, forumi që është krijuar pranë Partisë Demokratike, ka konstatuar me dhimbje që një prej krye bashkiakve i cili është bërë kryeministër, është bërë dhe autori i një dëmi shumë të madh i shkatërimit të qeverisjes lokale në Shqipëri. Në një kohë që do pritej me eksperiencën e tij si krye bashkiak të jepë një kontribut të madh, ai i ka asfiksuar dhe i ka çuar në një rrugë pa krye qeverisjen lokale, demokracinë lokale edhe zhvillimin rajonal. Ajo që sot dorim të thonim, tashmë e din dhe të gjithë që reforma ka dështuar, e pranojnë edhe media, e pranon edhe vetë majoranca, e pranon edhe opinioni shqiptar, por ajo që duhet të themi është që reforma e ngritur në vitin 2014 ishte një reformë që kishte në qendër interesat e ngushta të një individi dhe të një grupi në krye të qeverisë. Oferta e Partisë Demokratike që po përgatitet është komplet e kundërt, është një ofertë e cila ka në bazë të saj qytetarin dhe interesat shërbimet ndaj qytetarit. Për të arritur në këtë fazë dhe për të arritur në këto objektiva, neve duhet i argumentojmë shqiptarëve se pritja eficiencës ekonomike dhe shkurtimi i shpenzimeve që u pretendua nga një ndarje mekanike ishte një ide shumë e gabuar. Duhet i argumentojmë që demokracia lokale nuk është një slogan i hedhur për publicitet, demokracia lokale është thelbi i të gjithë funksionimit të pushtetit lokal. Demokracia lokale ka të bëjë me atë që qytetarët janë pjesë dhe bëjnë pjesë e qeverisjes, janë pjesë e interesave të tyre, janë përfaqësues të interesave të gjithë secilit dhe janë përfaqësues të krahinave nga të cilat vinë. Këta qytetarë, për fat keq, në këtë reform janë përjashtuar. Janë përjashtuar me një terren të lapsit, pa asnjë lloj kriteri. I vetmi kriteri që ka funksionuar ka qenë kriteri i përfitimeve politike në zgjidhjet e radhës. Kjo është një fatkeqësi e madhe, sepse pa hyrë në detaje, unë do thoja një shpopullim i madh i të gjithë krahinave, i gjithë territoreve të ishë komunave, ka ndodhur në këto 6 vite të reformës teritoriale të kryer në mënyrë të njashme. E dyta ishte që në kundështim me kartën e autonomisë lokale, janë përjashtuar nga diskutimet jo vetëm qytetarët, po është përjashtuar nga diskutimet edhe vetë opozita, që është në një masë të caktuar në gjysmën e popullatës është përfaqësuese e interesave të tyre. Në asnjë vend të botës nuk lejohet që të bëhen ndryshime territoriale pa marrë mendimin e banorëve të cilët banojnë aty. Së dyti, nga kjo reformë janë përfituar ose kanë dalë struktura të cilat janë larguar në mënyrën më të mundshme nga hallet dhe interesat e qytetarëve. Por të larguesh nga interesat e qytetarëve nuk është thjesht një, e thash më parë, një slogan, por është një mirë qeverisje, sepse të bësh prokurime, tendera,
të ndryshosh jetën e një qytetit, ndryshosh jetën urbane, të planifikosh zhvillimin rajonal, pa diturinë dhe pa aprovimin e qytetarëve, kjo është më tepër se e dëmshme. Ajo që do të thoja tjetër është që në reformën që do të vim dhe që ne jemi duke pregatitur së bashku me gjithë të zgjedhurit vendorë anë mban vendit, do ketë vend për të thithur eksperiencen më të mirë të këtyre viteve. Ne jemi shumë të bindur që reformat administrative territoriale janë reforma të cilat duan një kohë të gjatë. Por do të mirja vetëm një shembull dhe ta mbyllja, nëse Danimarka ka bërë reformën territoriale dhe administrative ju deshën 12 vite. Dhe përpara se të bënte reformën administrative dhe territoriale, ka kryer një sër reformash në strukturat e njësive vendore, në decentralizimin e politikë, decentralizimin financiar, në dorëhyrje në taksat për të afruar në mënyrë normale një territor të efektshëm dhe të dobishëm. Këtu do jemi, unë do të ambyllja vetëm me faktin që përjashtimi i opozitës dhe përjashtimi e i mira të zgjedhurve vendorë nga diskutimi i kësaj reforme është për të dëshiruar dhe është dhe do jetë me problemet të mëdha për të ardhmen dhe zhvillimin normal e qëndrueshmërinë ekonomike, sociale të njësive vendore.